Zhdukja e dy shoqeve, Sonila Kryeziu dhe Nertila Osmani 11 marsin e vitit 2004 në Tiran, është një nga dosjet që pa gjurëm, në bashkëpunim me policinë dhe prokurorinë e Tiranës, po mbledh fakte dhe dëshmi për të hedhur dritë mbi ngjarjen. U vran nga pjestar të bandës së Lushnjës apo u largua në mënyrë të vullnetshme jashtë Shqipërisë, pas afro 19 viteve. Një dëshmi tronditse, hodhi dritë duke tjetërsuar pistën e kërkimeve nga pa gjurëm. Serpentia, ose Armando Naci, ka qënë mbuluese i dy kufomave. Që të dyja, janë vranë... Që është personi që ka kryer krimin? Arben Hoxha. Edhe njerë të lutem ku janë groposur trupat e dy vajzave të umbra? Te galinat, kjo e në ato rërat. Dunat. Dunat. Dunat e divjakës. Dëshmitarja zbardatën 11 mars të vitit 2004. Arben Hoxha, partneri Nertila Usmanit. Ka marrë të dyja vajzat nga krye qyteti atë mbrëmje dhe kanë bërritur në zonën e Divjakës, aty ku ndodhi edhe krimi. Referuar të njëtës dëshmi, vajzat u vranë me pistolet, ku fillimisht autori ka ekzekutuar Sonila Kryeziun dhe më pas partneren e ti, Nertila Usmanin, e cila kishte sjell një jetë edhe një vajz. Trupat janë groposur nga dy personat të tjerë në zonën me spyllit dhe dunave të Divjakës. Kjo dëshmi e transmituar live më datë 9 mars 2023 lidhet me dëshmin e një prej miqve të ngushtë Arben Hoxhës, i cili dyshohet se ka qenë një nga personat që groposi trupat atë mbrëmje. Pas përgjimeve në qeli, A Begaj tregoi se dy vajzat u vran nga jashtë u quajturi Ben Komisari dhe ushtarët e tij groposën trupat. Dosja e hapur nga emisioni investigativ në Report Televizion ka sjell edhe shumë reagime në qytetin e Lushnjës, aty ku ende mbahet i fshehur ky krim. Dikush ka trokitur sërish, duke treguar të tjera detaje tronditse për 2000 keshat. Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pajgjurm. Zhdukja e 2000 keshave nga Tirana, Sonila Kryeziu dhe Nertila Osmani, marsin e vitit 2004, është një dosje tashmë që shapur nga studio e Pajgjurm këtu në Report TV në datën 9 mars dhe në bashkëpunim me institucionet, prokurorinë dhe policinë e Tiranës, janë mbledhur fakte tronditse pikërisht për 2000 keshat e theksoj të zhdukur në datën 11 mars të vitit 2004. 2000 keshat nga Tirana, u vran dhe trupat u groposon, apo janë larguar në mënyrë të vullnetshme, është pyetja dhe dilema e madhe. Ndërkohë që dëshmia që mbëriti vetëm për para pak ditve, në studion e emisionit Pajgjurm, ka tjetërsuar komplet pistën e kërkimeve. Të tjera detaje, të tjera informacione, të tjerë njerëz kanë trokitur në studion e emisionit Pajgjurm, lajme dhe informacione të tjera tronditse që unë dua të ndaj mes ditën e sotme pikërisht për zhdukjen e 2000 keshave nga Tirana. Por fillimisht dua të prezantoj pikërisht të ftuarit e mi, Lirie Kryeziu, nëna e Sonilës, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje. Hera e parë zonja Lirie që vjen në këtë studio. Dhe në krah ke avokatin Idaet Beqiri, përshëndetje dhe mirëserdhe. Përshëndetje, mirë se vjen. Do të kem në një lidhje direkte nga Franca, Lumia Osmani, nënën e Nertilës, e cila fizikisht nuk ndodhet pikërisht këtu. Përshëndetje zonja Lumia. Përshëndetje zonja Odeta. Jemi së bashku sërish të mesdit për të folur për historinë e zhdukjes së vajzës tuaj dhe vajzës pikërisht të zonjës Lirie, Sonila Kryeziu dhe Nertila Osmani. Nga materiali që sapo ndoqëm, dhe dua tani me zonjën pikërisht të Lirie, e cila vjen për të parë në studion e emisionit Pajgjurm, na ke ndjekur në dy emisionet e fundit të datën 9 dhe 10 mars teksa dhami dëshmi. Po, po, kam ndjekur. Dhe pritëshim dhe më thonë që të dilte diçka, sepse po thuj se një muj dhe më thonë që nga data e emisionit. Po, emisionit. Dhe pritëshim do një nga prokuroria gjindën ku janë ekstrat e këtyre dy vajzave. Unë duhet të pyes sot, duke ditur që të kam për herë të parë në studion e emisionit Pajgjurm, kontaktin e fundi që ti ke pasur me vajzën tënde dhe atë që ju si familjar keni dyshuar. Kontakti fundit që kam pas me Sonilën? Po, zonja Liria. Po, unë kam dhënë dhe dhe herë tjetër dëshmin ke atje. Kontakti fundit që ka qenë,
kanë qenë bashkë me motrën e vet, Rominën, kanë ardhë ke puna ime, atëherë e umesha me tregti, se sot e 20 vjet gati. Edhe kanë ardhë ke puna ime, do pishim një kafe. Edhe në momentin që ulemi me pi kafen aty, i bit telefoni. Sonilës. Sonilës. Edhe thot, mami, thot, do të ikim, thot, me Rominën, thot, nuk vonojmi, do vishm shpejt. Mos u vononi, thashën, hajde një shpejt, po, po, tha, jata, se më bori telefon, tha, një shok, tha. Hikën, prit se po vine s'ka, prit se po vine s'ka. Edhe, kur Sonila kishte marr Rominën dhe kishte çu në shtëpi Rominën. Një Dani Dani nga Durrësi, Nertila i kishte bërë telefon Danit. Hajde, i kishte thonë pimi kafe se jam shumë e mërzitme. Edhe i thot Nertila që mos i thuj që jam unë këtu, sepse nuk vjen. Sepse në atë periudhë duhet theksuar... Nuk furtin. Dy shoqet nuk flisnin me njëra tjetrën. Pra, Sonila, vajza juaj, me Nertilën, kishin pasur një konflikt dhe nuk flisnin me njëra tjetrën. Nuk flisnin me njëra tjetrën. Po, dhe ka qenë Dani ai që i ka bashkuar atë pasdite të 11 marsit duke pirë një kafe në Ish-Blok, këtu në Tiranë. Po. Po? Edhe... Mos i thu thot që jam unë, thot se nuk vjen po t'i thush. Hajde, i thot, Dani, pimi kafe. Kur e shef Sonila Nertilën, se më gënjeve, i tha. Nertila po qante. Dhe kështë pas ditë lidin e gotës para dy ditësh, dhe ai nuk kështë shku fare, dhe më thonë. Shisi për partnerin, edhe ishë shumë mërzin dhe po qante. Edhe e shef Sonila duke qarë, në moment Sonila deshtikte, nuk deshtu ullëte, po duke parë Nertilën që po qante, u ullë aty. U ullën, bëjnë mua bejtë, unë nuk kam qenë. Ato që ju keni mësuar, e kuptoj. Ato që ka qenë goca vogël aty me këto. Dhe ishin ullë, i kishe thonë që jam shumë e mërzitme, nuk du me nejtë tu, du me ikë. Mua betet ishën për Maqedonitë të dyja. Që të largoheshin? Që të largoheshin të dyja drejtë Maqedonitë së Veriut? Në gjemi nga veshë. Po, e qartë. Pin kafen aty, i merë Danja, edhe silin... Rominën, vajzën e vogël në shtëpi. Shtëpi, edhe këto dalin prap. I thotë, qunim, i thotë Nertilës, po ti i thotë, pse ke dalë, thotë, ku e ke Benin, se kam Benin, këtu e kam Maqedoni. I thotë. Dalin të dyja këto, merë Sonila në telefon, thotë, nga ora 7 e darkës ishte këshumë, që nuk vonohëm, erdhëm, do vim shpetë. Ishte telefonata funit, kjo. Pra, vajza në telefonatën e fundit ju konfirmoj se do vinte në shtëpi atë ditë, atëm natë. Do vinte në shtëpi? Po, edhe në orë 7, më thonë që i ka marrë telefon, pasaj telefoni, e mërshimin e në telefon, telefoni dilte i mëllë. I fikur. Telefoni. Zonja Lirie, dua të të pyes, nga informacionit që ju keni marë, a keni mësuar se atë dit ato janë takuar me Arben Hoxhën? Nuk. Djali juaj e ka takuar Arben Hoxhën? Pa Arben Hoxhën. Dhe më thonë që e ka takuar, pa jo nuk di, edhe e di lumja. Edhe, kur kanë qenë të tre bashk ke kafja, Beni i ka ratë telefonit. I ka ratë telefonit të Nertilës, a Sonilës, nduku se Nertila s'ka pas telefon, i ka ratë telefonit Sonilës, Sonila ja ka kalu
e ka pyet Beni, ku jeni? Që të vit ju mor. Edhe Nertila nuk i ka tregu, po ka fillu, do më thonë, duke e sha Benin. Probleme, që duke ofendu Benin. Edhe që aty, do më thonë, ka qenë ora 5:06, kështu. Zeriria, ajo që unë dua të di, personi me emrin Dani nga Durrësi, kur është shkëputur me dy vajzat? Prita, si se ve, me Danin, unë kam shku vetë, kam bizetu, kam shku dy herë me Lumen, nuk e kemi taku. E qartë? Kam shku herë në tretun, e kam taku unë, Danin. Po? Dhe Dani, tha, unë tha, nga kafja, tha, i mora, tha, qumë Romina në shpisa, edhe dolën prapa to, tha, i kam lën kafe, tha, dhe kam hik, tha. Kam hik, tha, biles, dhe këtë mua betin e Nertilës që ka ofendu Benin. Që Beni i kishte marrë telefon, po, ta ka treguar Dani. Po, edhe... Zonja Lirie, e kuptoj që ke edhe emocione, ke ndjekur dhe dy emisionet e fundit këtu në Pajgjurm dhe dëshmia trondice që mbëriti këtu. Ju vetë përgjatë këtyre viteve, janë plot 19 vite që vajzat janë zhdukur. Ju vetë çfarë keni dyshuar? Dije, unë me të thënë drejtën nuk kisha në shpresë, e dija që diçka do kishte ndodhur, sepse ajo nuk mund të rrinte pa mon telefon. Ajo ishte shumë e lidhme me motrën, me të vllajin. Nuk mund të rrinte ajo pa marrë telefon. Edhe ndjej, kisha një parandjenjë që diçka do ikë të ndodhë. Atë natën, ndoshta Beni i ka gjetë ato, sepse e di ishin kështë ku pishin kafen ato. Mund t'i ketë gjetë Beni edhe i ka marrë, po atë natë i ka marrë Beni. Ska mundësi të mos bën gjalla, mirë Sonila, se do ketë kriju familjen e vetë. Po Nertila, që kalon një vajzë, që la një fëmijë të vogël, si mund të rrinte ajo pa u boj gjallë? Diçka, ndjeja që ka ndodhë, to. Avokat, në datën 9 dhe 10 mars, kur kemi qenë në studion e Sonit Pajgjurm dhe kemi trajtuar historinë e zhdukjes së dy vajzave, Sonila Kreziu dhe Nertila Osmani, kemi patur një dëshmitare e cila tregoi atë që ajo dinte dhe kishte mësuar se partneri i Nertilës, Arben Hoxha, pasi dhe ai është ekzekutuar në vitin 2005, kishte kryer krimin, i kishte vrarë të dyja vajzat pikërisht mbrëmjen e 11 marsit të vitit 2004, një ngjarje sipas dëshmitares e ndodhur në Divjak dhe se trupat ishin marrë dhe ishin ngroposur nga dy persona tjerë, po në zonën e Divjakës, pra midis pyllit të Divjakës dhe dunave të Divjakës. Në qytetin e Lushnjës, pas këtyre dy emisioneve, qytetarët filluan të flisnin me njëri tjetrin dhe e njinin mirë këtë histori, avokat. Ne kemi dërguar kamrën tonë dhe do sillim këto momente disa reagime nga qytetarët e Lushnjës që e kanë njohur këtë ngjarje që prej vitit 2004. E ndiqni emisionin Pa Gjurmë në Report Televizion që merret me njerëz të humbur? Për ditë. E ndjekim. Unë e shikoj shumë, sepse jo se më ka ndodhur vetë, po jam vetë e ndjeshme nga sinen. Patjetër, unë e kam qef në fakt, më thonë drejtën. E ndjek. Po. E ndjek të ajo gazetarja, e Odeta. Po para disa ditësh, e ke ndjekur puntatën e dy shoqeve Nertila dhe Sonila, dy shoqeve nga Tirana që dy shoqet se janë vranë. Po, e kam ndjur, po. E kam parë atë emisionin edhe e kam parë dhe vendin që jep me aty të toka. Po, ato e dëgjova vrasjen që është bërë me fjalë. Po këtu në qytet, çfarë flitet për këtë ngjarje? Po, ajo ka bite mbulur e mohabet. Nana nuk para dal. Edhe nuk. S'kam dëgjuar as diçka, vetëm që kam dëgjuar në televizor. Çfarë të them? Çfarë të them? Mund të them për vetë time unë jam habit, më thon drejtë. Nuk, ky mohabet është mohabet i vjetër. Të gjithë thon pas ka qenë mëkat i madh që dy goca të reja që ta shijojnë jetën, është shumë e vështirë dhe për prindrit që me zi ka rritë ato fëmijë. E ke dëgjuar si histori? Kam dëgjuar si histori, po nuk e di se kush e ka vrarë. Ne vemi popull tim as gjë, ata i din se ku i fusin, se ku i bën, se ç'a bën, se ç'as bën, ne s'marrin vesh. Për Ben Hoxhën ka koqë folur me fjalë, çuni komisarët që i thoshin. Po reagime ka gjithsesi me fjalat. Një vrasje, një krim nuk e përkrah njerëj. Prandaj nuk mund të themi tani me fjalë që nuk flitet, po detyrimisht Beni ka qenë një njerëz kur i thonë asaj që më vërtet. Ndoshta fëmia përfiton nga pozicioni i prindrit,
u bë problematik këtu në Lushnjë. Pastaj iku pas 1919, shkojnë në Tiranë. Po që pjesa drëmuese njerëz e kërkojnë që ndorin pozicionin e vet, duke mos u marrë me këto probleme. Shiko, për këto rrot kështu është se frikë flasësh ose. Ne iku në natrom ato. Jam pensionin, jam mirë vetëm. Në fakt, to ishin reagimet e qytetarëve të Lushnjës, të cilët e kanë ndjekur emisioni pa gjurmë në momentin që ne trajtuam zhdukjen e dy mikeshave nga Tirana, Sunla Kryeziu dhe Nertila Osmani Dashumish, të cilat dyshohet se janë vrarë pikërisht në zonën e Divjakës. Ndërkohë, e kam zonjë Lumie në një lidhje direkte nga Franca, aty ku ajo jeton së bashku me vajzën e Nertiles, me mbesën e saj, por kam edhe Lirien, nënën e Sonilës në studion e emisionit pa gjurmë dhe avokatin Idajet Beqiri. E dashur Lirie, ne kemi dhënë një dëshmi avokat pikrisht një zonje, shkurtimisht në datën 9 mars ku jemi shokuar të gjithë teksa ajo deklaroi atë që kishte mësuar pikrisht për dy vajzat. Jemi tronditur të gjithë atë ditë, gjatë kohës që kemi qenë në transmetim live, ne kemi pasur një takim tjetër me zonjën. Kemi mësuar nga burimet tona, edhe ju i keni informacionet që zonja ka shkuar dhe është paraqitur edhe në drejtorinë e policisë së Tiranës ku ka dhënë dëshminë e saj. Avokat. Këtë kemi një përgjigje zyrtare nga policia, pra kjo dëshmi është dhënë tashmë edhe në polici, dhe pse policia më njëherë pas emisionit ka mbërritur dhe ka marrë pikërisht dëshminë e zonjës. Ne kemi folur gjatë me zonjën, një takim të dytë që kemi pasur, pikërisht për të folur për të tjera detaje. Dhe në këtë momente, unë dua ta jap dëshminë e zonjës, e cila për herë të parë ka bërë publike, na ka sjell një informacion tronditës pikërisht për zhdukjen e dy vajzave ku dyshohet se partneri i Nertiles Arben Hoxha i ka ekzekutuar të dyja vajzat pikërisht në zonën e Divjakës në një hotel natën mbrëmjen e 11 marsit të vitit 2004 kur fillimisht sipas dëshmitares dyshohet se ka vrarë Sonilën dhe të dytën më pas Nertilën. Ai ka njoftuar dy persona ku si pas dëshmitarës gjithmonë njëri quajtur Sepente, emri tret nuk dihet, këta dy të fundit kanë shkuar dhe kanë marrë trupa dhe i kanë groposur në zonën e pyllit mes dunave të Divjakës. Do ndjekim këtë dëshmi për herë të parë për zonjën me detaje të reja përveç asaj që ajo dha në datën 9 mars në studion e emisionit pa gjurmë. Vindu Tiran, deli 18 vjetë, 18 vjetë jam atuar në bëjshku. Kam lejtu dhejnë 2004. 2004 më dhejnë burin, nga ta të brandës. Të Lushnjës. Të Lushnjës. E vranë. E go ditën e bën topa dhe ditë këmë vonë. Nuk i të isha do djarë të telefon, se të e gjera në shumë zara. E sa ta ja në aktivitet. Akoma. Akoma. Po. Da të që brau beni, vjetë e brandë, në ditë. E brandë e Zogozit në hotel. A i ti në dosi? Sonila. Kryeziu. Kryeziu. Me Nertila Osmane, e kanë gjithë të dyja shoqe që kanë mundur. Ajo që kanë gocën. Nertila. Ishte dashura e Benit. Po. Ben Hoxha që. Po. Beni në vranë në 2005. Edhe a i që të dyja të do, i ka eliminuar. Ka vranë. I ka vranë dhe i ka varosur në Divjak. Në plajin e Divjakës në lërë. Nga e nësoj të njërë, nga e ti që? Unë të gjuta shimoti. Buri i ra prej këtyre. Ra prej këtyre? Buri, këta e morën buritin, edhe i thamë, do nga bësh shumë gjëra. Ta që buri më nisët, nga bësh nga bimë në Tiran, ke prokurori për gjistëm, edhe i kërpoj në dim, ku i ka në tërqi. Sepse shpia imu nuk gjithë në qëtësi as nga beni, e as nga njëri. Neve nuk kur nuk kanë në dojnë bukë. Nga frita, por buri ta ka tërkuar këtë historitë që i ka në nëjë? A i ka varosur. Kus i ka varosur? Serpentja, serpentja kjojt, ose armantë në a i për fatë, ka pëdekur vjetë, ka pëdekur nga vërdoza. Aman, a ju ka që vetëm. Romu i eshej e shamata se Beni kishtë një gjë. Në që se ti i kthej për gjindje Benit, të vriste në vëndë. Ishe eliminuar. Tani ti po më thua që Sonila Kryeziun dhe Nertila Osmanin e ka vrarë? Po, edhe i ka napur gropon, se i ta shusi i barose. Kjerër e ti vjakës. Do me thënë... Sa të shku qa si përfaqe? Sa i kaluj e gabinat që i ka gjërë të kose në verit? Sa i kaluj e ka të si kodrina, të rërës, kituna? Ati ka njëtu qëmin e nga gjies, në të vënd. Eshtrat, po. Eshtrat të shkretit. Dhe aty janë në groposur edhe Sonila? Po, aty janë të groposur. Sa përstona ka qenë që i kanë groposur? Katër veta. Katër veta. Njëri për këtyre të katër vuar të? Po, Serpentja. Këj personi ka vdekur, kjo që katër vuar? Ka vdekur vjetë. Vjetë ka vdekur. Kjo i ka groposur? Kjo i ka groposur. Po, atër katër persona tjë nga njësha do t'jen që ka qenë? Njëshnjaja.
Po të tregoj kush i kishte vrar, ku i vrar? Bëni bëni të dyja. Të dyja i ka vrar bëni. Të parë ka vrar atë shoqen. Sonina, mars 2004. Atë e ka qenë. Se në maj, 7 maj kam dhe vuri. 7 maj. Por ti të personi që dish si, nga e një ofe, kisha fëqin? Komshi? Po si të tregojt? Po shumë i ngushtë të quri tim edhe i buri tim. Edhe i buri, a i të tregojt? Se shikon të vinte bëni aty, me sesi, me qa sesi thoti? Me armë, me armë të blokua da. Po. E në mërë të neve, në në të mërë kema për janë të të tërë. Pra i ka vra me armë ato? Me armë, me pistolet. Me pistolet, të dyja shoqet. Të dyja. E para në para jo. Sonila Kreziu. Po, pas e ka vra atë të tërë. Pra të janë vra në mars të 2004-ës aty, në një hotel në Divjat, dhe i ka nëvosur ta personat të kë... E dunat. Kjo se janë dunat më, se më ka thunë që në Divjat, dhe dedik pas ka i kuson. Se u zbetë më kam pik, se janë të tjertë mund të reagojnë. Mund të reagojnë dhe, se ati ka shumë druga një këta nga jo. E qartë. Kjo është dëshmia e plotë e kësaj zonje e cila tregon pikërisht se dy shoqet e zhdukura në datën 19 mars të vitit 2004 këtu në kryeqytet janë vrarë mbrëmjen e 19 marsit të atij viti pikërisht në zonën e Divjakës nga ish partneri i Nertilës, Nertilës dashumish pikërisht Arben Hoxha. Ndërkohë u ndua ta kem nënën e Nertilës, zonjës Lumie, zonja Lumie të kam. Pa, detartuja. Po, sepse të tjera informacione dhe lajme, unë dua me zditën e sot me të ndaj pikrish për këtë dosje që ka nisur e emisioni pa gjurëm e theksoj në bashkëpunim me prokurorin dhe policin e Tiranës. Ndërko të dyja, po ja bëj pyetjen, a keni ju informacion, a u hap në njërë dosje në prokurorin e Tiranës për vajzat tuaja për zhdukjen e tyre? Zhënë Lirie? Jo, informacion nuk kemi. Bidës unë kam shku, jam interesu ke... Ja, një sekundë, zhënja Lumie, po? Unë kam shku në filimet. Jam interesu në prokurori, kam kap dhe prokurorin e qështjes. Ta se kohë, pra ka patë një dosje? Po, ka qenë prokuror, ka qenë përparim Haskaj. Përparim? Haskaj. Po? Edhe, aji... E kishte mëllë si dosje, do më mërë dhe vazhdimisht në telefon dhe aji, kam shku dhe unë ke prokurori. E qartë. Aji pasaj e mëllë si dosje, aty shkruesh rëmbim personi ke dosja e kishe shkrujt. Rëmbim personi, shkruar të këtë dosja në atë vit. Ndërko, po zunja Lumie, ju keni patur informacion për... Deta, normal është nësukë. Asho si shta Lirien, fillim fare, kena pas prokuror përparim në Hasan. Po? Por do të jashtë në bjullur. Kena pas takimin. 5-6 kemi pas takimin me te dhe nuk kemi pas ma kontakt fare. Ndërkohë, unë duat ju njoftoj që ne jemi drejtuar prokurisë të Tiranës për të mësuar pikërisht për dosjen e dy mikeshave, pra dy vajzave tuaja, Sonila Kreziu dhe Nertila Osmani, zonja Lumie, për të mësuar realisht të dhëna rreth kësaj dosje dhe po më gjezin e sotëm, fatmirësisht, prokuria e Tiranës në ka këthyër një përgjigje dhe unë do jem transparente për të dhënë pikërisht informacionet dhe detajet e reja edhe për ju. Nga verifikimi i kryer, i indeksit alfabetik për vitin 2004 rezulton se mbi bazën e kallëzimit të shtetas LO që jeni ju zonja Lumie. Prokuria pranë gjykatës së shkallës së parë ka regjistruar precedimin penal pikërisht të numrit 3200 të vitit 2004 për veprën penale rëmbim ose mbajtje peng të personit, parashikuar pikërisht nga neni 109 i kodit penal që ka të bëjë me rastin e shtetaseve NO, që bëhet fjalë në këtë rast për Nertila Osmani dhe SK Sonila Kryeziun. Më datë 10/6/2005 është vendosur pezullimi i hetimeve dhe dosja është dërguar për hetim të mëtejshëm pranë drejtorisë vendore të policisë. Por çfarë ka ndodhur pikërisht më vonë? Me shkres numër kaq të datës 15/3/2023, pra bëhet fjalë vetëm për para dy jave, është dërguar dosja nga Drejtoria Vendore e Policisë për rifillimin e hetimeve dhe kanë rifilluar hetimet në Prokurorinë e Tiranës. Me vendim të datës 20/3/2023 nga prokurori i çështjes, është vendosur dhe rifillimi i hetimeve, ndërkohë që prokurori i çështjes është Robert Kote, ai që ka marrë përsipër dosjen e dy vajzave tuaja.
Dhe ky është një lajm pozitiv që prokuroria më njëherë ka reaguar pas emisionit pa gjurmë dhe pikërisht në datën 19 mars ne kemi qenë në transmetim ku nisëm dosjen ton investigative për zhdukjen e dy vajzave dhe në datën 15/3/2023 është dërguar dosja nga drejtoria vendore policisë për rifillimin e hetimeve dhe në 23 prokurori çështjes e theksoi zoti Robert Kote ka vendosur rifillimin e hetimeve. Ndërkohë shumë informacione e thashë në krye të herës dashur miq, por ju drejtohem dhe dy nonave dhe avokatit. Lajme dhe informacione të tjera tronditse dua të shpërndaj me zitën e sotme pikërisht për dosjen e Nertila Osmanit, pasi të tjera dëshmi kanë ardhur dhe të tjerë njerëz kanë trokitur në pagjumë dhe na kanë dhënë të tjera vërtet detaje që jemi tronditur. Por çfarë ka ndodhur? Çfarë kemi mësuar? Reklama do rikthehemi vetëm pas pak. Në studio dashur miq dhe po flasim pikërisht për zhdukjen e Sonila Kryeziut dhe Nertila Osmanit, të cilat u zhdukën 2000 kesha të ngushta nga Tirana dhe dëshmia që mbriti në studion e emisionit pa gjurmë datën 9 mars, një dëshmitare na tregoi se dy vajzat u ekzekutuan, po ditën që ato humbën pikërisht në zonën e Divjakës nga një person me emrin Arben Hoxha, i cili ishte nga Lushnja dhe ishte partneri i një prej vajzave dhe ky fundit është ekzekutuar një vit pas zhdukjes së Nertilës dhe Sonilës. Teleshikuesi dashur që ne na kontaktoi në forma të ndryshme për të përcjellë tek ne informacionin. Dy ditë pasi ne kishim hapur dosjen dhe po e diskutonin në studion e emisionit pa gjurmë, një SMS mbri në numrin e emisionit pa gjurmë. Një tjetër lajm që jepet pikërisht për zhdukjen e dy vajzave të dyshuara se tashmë ato mund të jenë vrarë. Unë dua ta jap të plot pikërisht të mesazh, sepse personi në fjalë na tregon që një vit pas zhdukjes së Nertilës dhe Sonilës, në vitin 2005, në zonën e Divjakës janë gjetur dy trupa që nuk u identifikuan dhe na jep edhe orientime. E ndjeki mesazhin e plot dhe rikthehemi. Pak ditë nga transmetimin e emisionin investigativ për gjurmë të fakteve dhe dëshmive lidhur me zhdukjen e dy shoqeve, Sonila Kryeziu dhe Nertila Osmani më 11 mars të vitit 2004, një mesazh mbërriti në redaksinë e emisionit. Nisur nga dëshmia e parë transmetuar në program, se dy vajzat u vranë më pas u groposon, personi i cili kërkon të mbetet anonim, i jep një tjetër dëshmi. Përshëndetje emisionin pa gjurmë. Zonja Odeta, i kam ndjekur me shumë kureshtje të dyja puntatat e emisionit tuaj, mbi zhdukjen dhe dyshimet për vrasjen e dy shoqeve nga Tirana. Unë që po ju shkruaj jam Lushnja dhe prej shumë vitesh jam larguar, duke fituar azil në Perëndim. Historinë e njoh mirë, pasi kam jetuar në ato vite në qytetin tim. U fol dhe u përfol gjatë se të dashurën dhe shoqen e ngushtë i vrau Beni dhe ato u groposën në pyllin e Divjakës. Në ato pyll ju garantoj se nëse bën kërkime të detajuara do gjeni eshtra të shumë njerëzve që janë zhdukur dhe kryesisht të vrarë në 1997-ën me zbandave. Të gjithë aty i groposnin, pa namë dhe nishan. Ajo që më bërit ju shkruaj, ju lutem më mbani anonim, është se më kujtohet fare mirë se nga gjysma e dytë e vitit 2005 u gjetën dy trupa të skeletizuar në zonën e Karavastas. Ishte koha kur sapo kishin ekzekutuar edhe vet Ben Hoxhën në Lushnje. Shumë zëra në ato kohë thonin se i përkisnin dy vajzave që u vranë një vit më parë, por nuk u identifikuan kurrë. Nuk kam informacion se çfarë ndodhi më pas dhe ku janë varrosur sot. Në emisionin Inside Story në Top Channel diku rreth vitit 2020 i është dedikuar një emision bandave të Lushnjës. Duke qenë se jam qytetar i Lushnjës dhe njoh mirë atë kohë, i ndjek me kureshtje këtë lloj emisionesh. Ju lutem hapeni videon dhe diku nga mesi i emisionit kolegët tuaj thonë se janë gjetur dy trupa në vitin 2005 në zonën e Divjakës. Uroj që ta zbardhni këtë histori dhe shumërime. Pas kësaj, stafi pa gjurmë komunikoi me kolegët e emisionit, të cilët vunë në dispozicion videon edhe në 3 vite më parë mbi bandat e Lushnjës, ku citoi eksaktësisht se dy trupa që nuk u arritën të identifikoheshin ishin gjetur në zonën e Karavastas. Dhjetra telefonata vëshonin në polici që flisin për trupa të pajet që ishim shohur në lagunën e Karavastas. Gjatë një kontrolli, policia gjeti dy trupa të shpërfituruar që nuk u arritën të identifikohen. Por deri ku arritën kërkimet dhe çfarë u zbulua? Cilat prej pistave të hetimit janë më afër të së vërtetës? E dëgjuat këtë material, zonja Lirie, një person i cili na dërgoi një mesazh dhe na informoi, i drejtohem dhe zonjas Lumia në këtë momente që po më dëgjon,
që një vit pasi vajzat kishin zhdukur në vitin 2004, një vit më pas në vitin 2005, në zonën e Divjakës, në lagun, u gjetën dy trupa. Dy trupa që nuk u identifikuan asnjëherë. Një material të plot kushtuar bandës së Lushnjës, duke menduar gjithnjë që personi që i ekzekutoi dy vajzat i përkiste bandës së Lushnjës, një emision të plot e kanë bërë dhe kolegët tanë në kanalin Top Channel. Ne jemi lidhur për të marrë ndonjë material dhe për të mësuar se si ata i kishin siguruar këto materiale. Ata vetëm përpara 3 viteve ishin lidhur me prokurorin, kishin mundur të siguronin një dosje dhe diku në atë dosje kushtuar pikërisht bandave të Lushnjës ishte një rresht ku shkruhej se në vitin 2005 janë gjetur dy trupa, por vetëm kaq. Ne nuk e dim se çfarë ka ndodhur më pas, pa dyshim që nga eksperienca dhe nga informacionet që kemi marrë, janë dërguar në morgë ku janë bërë analizat të mëtejshme, nuk e di nëse është bërë në një analiza DNA-e në ato kohë dhe mbahet në dosjen e dyre këtyre dy trupave, po pa dyshim që janë varrosur dhe janë varre pa emër. Ende nuk kemi mundur dot për të mësuar ekspertizën mjekoligjore, atë që mjeku në ato kohë, pikërisht në vitin 2005, ka nxjerr nga morgu i qytetit të Lushnjës në momentin që janë gjetur pikërisht këto trupa, nëse i përkasin gjinisë. Janë gjinis femërore, çfarë moshe, e të tjera detaje, kur mund të jenë vrarë, si janë vrarë, na mungon kjo ekspertizë mjekoligjore që mund të hedhë dritë pikërisht për këtë ngjarje dhe për këtë informacion që mbriti në studion e emisionit Pa Gjurmë. Ndërkohë, ne nuk i lam këtu kërkimet tona. Stafi më njëherë doli në teren dhe nisi kërkimet. Dhe gjëja e parë, avokat, duke ditur që ju keni eksperiencë dhe dini shumë mirë që trupat që gjenden nëse nuk identifikohen dhe nuk arrije do të identifikohen, ata varrosen po në varrezat publike të atij qyteti. Dhe këtu marr eksperiencë nga shumë histori që kam trajtuar në njerëz të humbur që janë gjetur dhe janë varrosur pikërisht në vendet ku ja është gjetur trupi. Dhe rasti fundit që ende është në hetim dhe nuk ka dalë përgjigja DNA-s, është rasti i Renato Hamzës nga Elbasani, dashur miq, ku është bërë zhvarrimi i një trupi të pa identifikuar që u gjet në Librazh dhe u varros me urdhë të prokurisë në Librazh. Sot është bërë zhvarrimi për të bërë analizën ADN-s, pasi dyshohet që mund të jetë Renato Hamza. Duke u nisur nga eksperjenca ime në punë, mendojmë, por duke folur edhe me disa persona ekspertë të këtyre ngjarjeve, menduam fillimisht që trupat mund të jenë varrosur, varre pa emër, në varrezat publike të Divjakës. Dhe më njëherë, kolegu Frar Drista është të nisur në Divjak për të bërë një kontroll, por për të lidhur edhe me institucionet me bashkinë aty për të mësuar dhe realisht, dua t'ju përcjell lajmin, që ne kemi gjetur dy varre pa emër në varrezat publike të Divjakës. Dy varre që mbajnë dy pllaka dhe nuk kanë asnjë lloj të dhëne. Jan varre pa emër, por ne nuk kemi ende të sigurt nëse bëhet fjalë pikërisht për ata dy trupa që u gjetën në vitin 2005 në zonën e Divjakës. Nuk kemi ende të sigurt nëse i përkasin këto dy varre pa emër Sonila Kryezius dhe Nertila Osmanit. E ndjekim pikërisht planet dhe xhirimet që Frardi na ka sjell pikërisht nga varrezat publike të qytetit të Divjakës. Jam në rreshtin e parë të varrezave publike të Divjakës dhe pikërisht këtu po shoh dy varre pa emër qitur me njëri tjetrin. Duken janë varre të vjetra, pasi dhe dy pllakat e mirmerit nuk kanë asgjë të shënuar në to. Shuliria, se janë momente vërtet të rënda, por ne nuk e dimë ende nëse kemi të bëjmë që këto dy varre pa emër i përkasin Sonilës dhe Nertilës. Ne u nisëm nga kërkimet, nga informacionet që kanë mbritur, dhe arritëm të zbuloni pikërisht në Divjak dy varre që mbajnë dy pllaka dhe në ato pllaka nuk shënohet asgjë. Dhe është pikërisht bashkia e qytetit
që i merë për sipër dhe quen vare pa emër kur gjenden dhe nuk identifikohen asë njëherë. Jo, Odeta, tani problemi është këtu. Në rastet tila, kur ka, do më thënë që gjenden kufoma dhe ato i përkasin një krimit caktuar që mund tjetë kryer dhe që nuk identifikohen dot, policia e shtetit ka të dhëna eksakte, se është në rrath paresht ajo që di hartën shumë mirë ku varrosen, ku i qojnë. Dhe policia e shtetit me siguri për këto dyja policia po, ka këto informacion, i merë bashkia. Ka informacion, pra, bashkia... jo, pa bashkia nuk e bëndot kurën e kurës pa atë ndërmjetësin ose urdrin nga e për... policisë. Sepse policia e shtetit është detyruar të di me eksaktësi ku janë këto vende dhe policia e shtetit ka hartën, ka me, domethënë, me fotografie, me gjitha papërjashtim dhe këto i kanë ato krimet e shumta të pazbuluara, domethënë i mban gjithmonë këto materiale. Edhe kur vjen momenti i caktuar, bie fjala. Tashmë ishte momenti që ai dokumentar që është dhënë tek emisioni, kolegët tuaj atje në Top Channel, si është, ai emision, Inside Story, po, sa e ka dëgjuar policia e shtetit, në raport me emisionin që keni dhënë, që dhanë juve, do më thënë, në datën 9 mars këtu, dhe që u diskutua për këtë problem, policia e shtetit punën e parë që duhet bënte, mbas i ka quar materialin, se materialin e ka quar prokuroris në një afat mirë kohor, brenda 6 ditëve atë që na treguat shkrezën juve. Po. Edhe ajo është gjë, domethënë, është korrektes në policinë e shtetit. Por krahas kësaj duhet më njëherë duhet bënde veprimin tjetër policia e shtetit, që mbasi ta dëgjonte që ka dhe dy, domethënë dy kufoma që janë dy persona që janë gjetur të domethënë po, të varrosur, por që nuk dihen se kemi konkretisht në Divjak Frardi në këto momente. Pikërisht, pra policia edhe këtë jet duhet, domethënë tashmë ishte momenti që duhet policia të kishte bërë dhe ADN-n e tyre dhe të nxirrte këto janë vajzat apo janë kufomat të tjera. Po, nuk e dim. Duhet ta bënde prokuroria themun, ajo po, policia. Jo, atë duhet ta bënde tani. Se tani... Po do t'japi urdhë prokuroria, besoj prokurori çështë që ka marrë dosjen. Jo, policia që mori çështje, policia mbasi rifilloi që i tha prokurorisë, rifilloi çështjen. Ajo emisionin e ka dëgjuar. Ajo dy kufoma që janë, që nuk dihet kush janë, e ka parasysh dhe ajo menjëherë tani do vazhdon të thellimin se ka të rihapur dosjen. E do thoshte, po këto që janë pa emër, janë, mos janë këto, edhe duhet vinte urgjentisht. Që të shpjegoj, ne i munduar në qytetin e Lushnjës edhe pranë prokurisë të Lushnjës për të marrë informacione, duke ditur që trupat janë gjetur në atë zonë, prokuroria ka hapur një dosje në atë kohë, pikërisht për këto dy trupa që u gjetën, të pa identifikuar dhe është mbyllur ajo dosje dhe është dhënë urdhër pikërisht që të varrosen vare pa emër dhe bashkia, sipas informacioneve, merr përsipër pikërisht varrosjen e këtyre vareve pa emër. Ne jemi interesuar në bashkinë e Divjakës dhe konkretisht jemi lidhur me drejtorin e shërbimeve funeraleve në bashkinë e Divjakës me zotin Dilaver Zelo, ja çfarë thot ai për këto dy varre. Ne jemi duke u marrë me një investigim për dy shoqe nga Tirana që janë zhdukur në vitin 2004. Pa. Po kemi marrë një dëshmi në emisionin tonë që mund t'jenë vrarë dhe mund t'jenë varrosur në Divjak. Kemi mësuar që po në vitin 2005, në Divjak janë gjetur dy trupat pa jetë, nëse janë varrosur si vare pa emër. Ne ishim të varezat e Divjakës, atje s'kishte në një punojnës në i varmizë që mund të mjep të informacion. Konkretisht, ne pam dy vare që ishin gjithër me njëra tjetërën, nëse do mund e ti tregoj me foto, nuk e di. Janë të vare të cilat kanë plaka, por nuk kanë emra dhe datat shënuar dhe asgjë tjetër. Nuk, unë s'kam informacion për këtë që janë gjendur. Ku mund të marrë informacion për këtë, për shumë për varet konkrete, kur janë varrosur? Se di, mi vjerë, këtë pjesë mund, s'kam dhe informacion, kështu që... E kuptoj, po unë kë mund të pyes, që mund të mjapin një informacion? Se besoj të ketë njëri... Se besoj të ketë nuk ka regjistra? S'ka regjistra. Nuk mund të interesohemi sot për të pyetur për këtë gjë? Se për shumë, nëse dikush do të pyesi, kujt i përkasin këto dy vare, si mund të gjenden? Që këtë vështirë se punojnë dhe kanë lëvizur gjithmonë dhe nuk kanë ndërë shumë. Tu më shumë nuk kanë ruajtur asgjë, nuk është ruajtur asnjë dokument për këto si janë varrosur, domethënë pa një dokument. Do interesojmë, pa do interesojmë për këtë pjesë. Për momentin s'mund t'jap ndonjë përgjigje.
Ne skemi ne kështu më fjalë në skeni një regjistër? Skemi regjistër. Mund të gjenden jo, kur janë? Nuk kemi. E kuptoj. Se janë varrezë fshati, por nuk kanë siç është qyteti, por nuk ka funksionuar kështu. Patkesisht dhe nga bashkia e Divjakës, realisht nuk morëm një përgjigje për të mësuar. Por më lejo, do t'jap fjalën të lidhemi live me Fraardin, i cili ndodhet pikërisht në varrezat publike të qytetit Divjakës, aty ku kemi arritur të zbulojmë dy varre pa emër, të cilat mbajnë dy pllaka, ende nuk jemi të sigurt realisht, mbajnë dy pllaka që nuk kanë asnjë lloj detaje, ne dyshojmë që janë varre pa emër. Por mund t'jenë edhe varre që mund t'i përkasin banorve që kanë ndruar jetë të asaj zone, që ndoshta familjarët mund t'jenë në proces për të bërë edhe qëvurin, por nuk jemi të sigurt, ndaj kam nevoj për ndihmën tuaj teleshikues dhe padyshim nevoj edhe për institucionet, por edhe për morgun e qytetit të Lushnjës për të gjetur pikërisht atë epikrizën që kanë nxjerr pikërisht mjeku ligjor në vitin 2005 kur janë gjetur dy trupa në zonën e Divjakës. E kam Fraardin dhe e përshëndes. Fraard, përshëndetje. Të përshëndes Odeta, ndodhem në varrezat publike të qytetit të Divjakës. Dhe siç e thedhet, po. Ne kemi dalë në terren dhe konkretisht për dy varret që janë pa emër, ato ndodhen në rreshtin e parë të varrezave, në hyrjen të varrezave në rreshtin e parë. Kërkojnë ndjesë për terrenin. Janë këto dy varret këtu që ne edhe i transmetuam pak më parë. Nga dukja, duken vare të vjetër, bari është thuajse i lartë, këtu plakat nuk kanë asgjë të shënuar. Fotografi jo, emër jo, vit jo, asnjë të dhënë, as gjinia e personit që mund të jetë poshtyre. Pra, e njëta gjë dhe plakat tjetër. Është... Po, dhe da. Ndërkohë, dua me ty ta diskutoj avokat, logikisht, sepse dhe ne kemi humbur njerëz të rëndësishëm nga kjo jetë. Nëse jemi në një proces për të bërë qëvurin, nëse vëmë një plak, pa dyshim që vjet emri dhe mbi emri. Po do më zdo, jo... Dhe po t'i shikojnë Fraardi, po na i tregonë në këto moment, operatori Fraardi do na ndimoj, se si dy plakat janë bosh dhe të dyja janë njësoj, kanë të njëtë në formë. Edhe nga tjetër, Odeta. Po, po të na ndimoj operatori. Edhe pas, nuk ka asgjë të shënuar, si që ishte edhe pamja e parë, edhe nga mbrapa janë bosh, të dyja. Dy vare afër njëri tjetrit, të njëjtën stil, me ato dy plakat bosh, që t'i jep të përshtypje që janë pikërisht dy vare pa emër, që janë varrosur nga bashkia të qytetit, por kanë kaluar 19 vite dhe punojësit ndër vite janë ndruar dhe nuk kanë informacion. Fraard, të lutem, ndoshta nuk është etike, por jemi në teren, duhet të investigojmë. Mund të më shikosh, të lutem, varre që janë në të njëjtën vi për të parë vitin e vdekjes, se zakonisht kështu ndodhë në varreza, parcelat logikisht kanë një vit kronologjik. Për të parë varret ngjitur, këtyre dy varre pa emër, çfarë viti i vdekje kanë? Pa tjetër, unë do të them varet që janë nga të dyja krahët dhe pas. Atëherë është 2003, 2006, 2006 sërish, 2006 sërish, kemi një 2011 dhe një 2002 edhe një 2000. Pra janë nga 2000 deri te 2006-ta. Ngjarja ka ndodhur në 2004-ën, trupat janë gjetur në 2005-ën, kemi një, si të thuash, një ndërlidhje. E qartë. Prandaj të pyeta ndërkohë, ke arritur të gjesh varmisin e këtyre varrezave publike për të takuar, për të folur, ndoshta për të na dhënë më shumë detaje, ai mund të di më shumë në një banor tjetër, a ke mundur dot, është e rëndësishme që këto dy varre që mbajnë pllakat bosh pa emër, që janë varre pa emër e theksoj, të verifikohen, të mbledhin sa më shumë informacione. Është e rëndësishme kjo gjë. A ke mundur dot Fraard, edhe pse besoj që ke pak minuta që ke mbërritur aty nga Tirana? Po, gjatë kësaj kohe që kam në teren, kam pyetur, po askush nuk ka informacion, siç e dëgjuam dhe drejtori i shërbimeve e pohoi që nuk janë mbajtur regjistra dhe shënime, duke qenë se janë konsideruar si varreza fshati dhe jo me një seriozitet më të madh, vetëm diçka o deta duhet të them, duke qenë se këto dy varre janë ngjitur me njëri tjetrin, unë ndoshta kamera nuk e tregon, por unë që jam këtu afër e shoj që të dyja pllakat kanë qenë një pllakë vetme dhe janë thyer në mes, pra dhe janë vendosur, që do të thotë dy personat që gjenden këtu poshtë logjikisht kanë lidhje me njëri tjetrin. Po. Sepse është përdorur e njëjta pllakë, vetëm se
vetëm se është thyer dhe janë vendosur dy copza në dy vare, por ka qenë një plak mermeri, pra një shirit mermeri i ndarë në dy pjesë. E qartë, frate, është e qartë edhe ajo që ne po shikojmë. Unë realisht të falenderoj që realizove këtë lidhje direkte, edhe pse nuk është etike në këtë orë të ditës, të bësh një lidhje direkte nga varrezat e Divjakës, por ishte e rëndësishme, sepse në studio kam dy nënat e dy vajzave të zhdukura që dyshohet, ndoshta se ato varre nuk ma nxegoja, por mund i përkasin Nertilës dhe Sonilës, por ne ende nuk jemi të sigurt. Zonja Lumie... Zonja Odeta, mund të flas pak? Pa tjetër. Me këtë rast, unë e kam një gju që në 2005, 2007 ka kënë momenti, kemi kënë emisionin K24, që është diskutu problemi këty varrave që janë gjetë. Dy shoci ishte Sonila dhe Nertila. Bëhet fjalë për emisionin Jetë në Kërkim, një emision i hapur nga pronari televizionit Report TV, Carlo Borlino, që merresh me njerëz të humbur. E kujtoj fare mirë atë emision. Edhe në atë emision, çfarë ka ndodhur? Atë ka, dhe me thënë, ka kënë prezentusja Marjeta Angela. Po. Ke njësës të katra. Po. Ajo, kemi kënë një lirije në emision edhe tha, që varret janë hapur, janë gjetur, po në ki përket as Sonilës, as Nertilës. Ja, a hedhë poshtë pista këty në dy vajzave. Atëre varret kanë kuk? Qenë nan, kanë qenë nanë dhe bi. Për kë varret bëhet fjalë? Së është rëndësishme? Për ato varret që kanë shku të Laguna Karavastas, që janë hapë, që janë diskutu, që janë Benhoda, ka diskutu dy vajzat. A e është bërë në ato kohë një analiza DNA-je, sepse trupat kanë ngelur të pa identifikuar në ato kohë. Ne ende nuk kemi siguruar ekspertizën mjeko-ligjore nga morgu i qytetit të Lushnjës. Nuk e dimë a dorim do ta zbulojmë. Ndërkohë nga bashkia e Divjakës nuk kemi marrë asnjë përgjigje për këto dy varre. Prandaj po të pyes, dim që ka pasur një dosje në qytetin e Lushnjës, në prokurorinë e Lushnjës, që është mbyllur, që po mundohemi, por tashmë në bashkëpunim me policinë dhe prokurorinë e Tiranës, unë jam e sigurt që do gjende në kore reale avokat. Edhe dosja asaj kohe në prokurori për të parë dhe për të bërë të gjitha verifikimet. Vetëm kjo do bëhet, verifikimi tani do bëhet vetëm nga ana e prokurorisë. Ai prokuror që ka çështjen është me shumë përvojë. Po, është prokuror në këta, edhe të aftë, e një shumë mirë, po, është jaftë, është prokuror di, do më thët i vej, që është jesë deri në fund, është prokuror me, kur the me përvoj gogja, do më thënë, se dhe moshën e ka të tilë. Po, zoti Kote, Robert Kote, po? Po, Roberti, edhe punën e parë që do bej, a i do shikoj dosjen atje në Lushnjë, sepse nëse dosje dikush vritet, dikush vdes në rrethana, do më thënë që nuk merret vesh, të tjera, gjithmonë nis një procedim penal. Dhe ai procedim penal e fillojnë dhe pastaj e pushojnë. Çështja në rast se nuk ka krim. Në rast se ka krim dhe nuk dihet autori, do pezullohet. Pezullohet çështja. Pezullimi i çështjes do të thotë që bën veprime pastaj policia e shtetit. Bën veprime derisa ta zbulojë këtë ngjarje. Këtë ngjarje. Ajo që... Dhe në rastin konkret, po? Prokurori atje tek policia e shtetit do marrë vesh këtë gjë. Që e shpezulluar kjo, këto dy kufoma që nuk dihet kush janë, po, ku janë varret? Dhe aty në dosje janë dhe pozicionet e varreve, ku nart, janë? Që dhe i kanë të sakta koordinatat, dhe kanë të sakta do t'a japin. Dhe nëse bëhet fjalë, do më thënë, që janë këto, do bëhet ADN-ja, do merren dhe do të verifikojnë këto gjëra. Më lejo të përshëndes, e uroj, ne këtë kërkojmë. Unë përshëndes kolegun din Frar, të falenderoj për këtë lidhje direkte nga varrezat publike të qytetit të Divjakës, ndërkohë se po shkojmë drejt fundit dhe dy pista sipas dosjes që ne kemi hapur këtu në pagjurmë avokat. Pista e parë janë këto dy varre pa emër, të cilat janë gjetur trupat në vitin 2005, një vit pas zhdukjes, që ende nuk e dimë nëse ka lidhje me dy vajzat e zhdukura që kërkohen në studion e emisionit Pagjurmë, dhe pista tjetër ngelet pikërisht vrasja sërisht, dëshmia që erdhi nga dëshmitarja e cila tregoi se vajzat janë vrarë nga Arben Hoxha dhe janë ngraposur po në Dunat, pra po në zonën e Divjakës. Pra ende nuk jemi të sigurt. Ndoshta janë vrarë dhe ato eshtra nuk janë gjetur. Ende. Unë nisem nga mesazhi që më erdhi dhe nga një tjetër qytetar i Lushnjës që më tregoi se në pyllin e Lushnjës, edhe midis Dunave, po të bëhen kërkime, gjenden plot eshtra dhe kryesisht të vrarët e vitit 1997. Ne do e vazhdojmë këtë çështje, avokat, se po shkojmë drejt fundit.
fundit. Po, do gjenden pa tjetër. Tani o deta dy fjalë për ta mbyllur. Po, si kurse e shikoni, do më thënë duhet të requr vëmendja në këtë emision për një punë jo profesionale, jo në lartësinë e detyrës të policisë së shtetit. Policia e shtetit nga kjo ngjarje duhet të nxjerrë mësimet e duhura. Kush është mësimi kryesor që duhet dali? Mësimi kryesor që duhet dali është fakti që kur prokuroria e pezullon një çështje penale e dhe thotë duke gjetë autorin, policia nuk e merr atë çështje që ia çon prokurori e thotë vazhdo të i hetimet dhe ta marri taleri ta zeri pluhuri duke mos bërë absolutisht asnjë lloj pune. Ky është një skarcitet i rënd dhe ai person oficer policie që e ka për detyrë ta hetoj këtë çështje dhe e le ta zeri pluhuri për 19 vjet, ai ose duhet larguar menjëherë nga puna ose duhet çuar për procedim penal për shpërdorim detyre kur s'bën asnjë lloj veprimi me dosje. Dua të theksoj, se në datën 20 mars dhe njëherë të vitit 2023 nga prokurori çështjes Robert Kote është vendosur rifillimi i hetimeve. Ne jemi këtu në transmetim. Çdo detaj, çdo gjë që do zbulojmë nga dosja e Sonila Kryziu dhe Nertila Osmani do të jemi live ora 16 në Report TV. Ju bëj thirrje të dashur miq, nëse keni informacione për këtë ngjarje, na ndihmoni qoftë anonim të lidheni me studion e emisionit pa gjurmë. Zonja Lumie, diçka të fundit, se jam drejt fundit. 2 minuta duhet bëj mbylljen. O, Deda, unë themi shala janë gjallë edhe nuk nëllë kjo që diskutohet. E urojmë. Si da që tjeta, Deda, do t'i pranojmë të dyja. E qartë, ne dojmë i bashkë në lidhjet të tjera. Zonja Lirie, të falenderoj që të pata në studion e emisionit pa gjurmë. Avokat, me ty do t'a mbyll. Fjalinë e fundit. Në fund fare do të thoshja, o Deda, që kjo ngjarje, do më thënë e gjitha, ishte punë që duhet a bënde policia e shtetit, por si që shikoni juve, nuk e bëri dot policia e shtetit, po e bëri emisioni juaj. Unë të falenderoj, por... Dhe e dyta, po... Pandimën e atyre institucioneve dhe... Edhe e dyta, po ndima institucioneve... Juve e ndimuat institucionin, se institucioni po flinë dhe gjumë, ka 19 vjetë që fle gjumë. Po problemi është që edhe me këto prova që juve afruat, edhe me dëshmit që juve afruat dhe që janë me zë, me figure, me të tjera, prokurori e ka jashtë zakonisht letë tashme për të vajtur tek e vërteta. Këtu ka një problem, largë qoftë, në rase do të ndodhi ajo që këto dy vare që janë gjetur pa emre tjera me radhë, nuk do t'i di policia e shtetit që janë të 2005-ës apo nuk janë, edhe nuk do t'i di që janë të asaj ngjarje atyre, apo nuk i di fare këto, se ku janë varrosur, nuk janë bërë, kjo do të jetë një skandal tjetër dhe kjo është do jemi dhe do flasim. Për të lëritur pastaj. Të falenderoj. Kur gjenden kufomat, punën e parë që do bësh, ne ata kishin të regjistruar ato kufomat dokone e komunizmit që ishin të mali me gropa, edhe dinin ku janë. Jo sot. Dhe kjo është do e mbyllim avokat, kemi ardhur në fund, takojmë bashkë nesër live ora 16. Mirupafshim.